Ndërsa në këtë moment do shkojë një lidhje të drejtë për drejtë me kolegun Armand Bajrami, i cili po ndjek nga afër edhe seancën për ankimimin në gjykatën e posaçme të apelit për korrupsionin dhe krimin organizuar, pikërisht për një ankimim të zotit Ahmetaj. Të përshëndes Armand, cila ka qenë përgjigja me vendim që është dhënë zotit Ahmetaj dhe për cilin ankimim konkretisht? Loreta, gjykata e posaçme apelit vlerësoi ditën e sotme të lërë të pandryshuar një vendim të gjykatës së shkallës së parë të gjykatës posaçme në sa i përket sekuestrimit të një pasurie të zotit Arben Ahmetaj, ish zëvendës kryeministër, person i shpallur në kërkim në ndërkombëtar në zbatim të një mase sigurie arrest në burg caktuar nga gjykata e posaçme, pasi dyshohet për kryerjen e tre veprave penale. Ditën e sotme në gjykatën e posaçme të apelit, zoti Ahmetaj u përfaqësua nga avokati i tij Ardian Visha, ku kërkoi kundërshtimin, në apel pra kërkoi rrëzimin e masës së sekuestros marrë nga shkalla e parë. Bëhet fjalë për një llogari bankare në një bankë të nivelit të dytë, e cila i është sekuestruar zotit Ahmetaj me kërkesë të SPAK si pasuri, si pjesë e disa pasurive të cilat i janë sekuestruar për llogaritë të hetimit penal të nisur ndaj tij. Kujtoi Loneta që janë 6 pasuri në total të cilat pas nisjes së hetimit të zotit Ahmetaj dhe më pas pas caktimit edhe të një mase sigurie ndaj tij, i janë sekuestruar me vendim gjyqësor. Bëhet fjalë për 4 apartamente, 2 nga cilat janë 2 vila në Bregdet, në zonën e Palasës dhe një tjetër në zonën në Bregdetin e Hamallajt, por po ashtu edhe 2 apartamente të tjera, si edhe 2 llogari bankare që në total arrin një vlerë 2 llogarit të paktën në bankat të nivelit 2 në një total prej 124.000 euro. Njëra nga këto 2 llogari që përbëjnë këtë total prej 124.000 euro u vlerësua ditën e sotme që do të vijojë në fuqi masa e sekuestros, dhe nga ana tjetër dua theksoj faktin që për të 6-ta pasuri të cilat janë bllokuar, sekuestruar me vendim gjyqësor, zoti Ahmetaj ka bërë ankimime në apel, por ankimime të veçanta për secilën prej tyre nuk i ka kundërshtuar në blok, por ka bërë kundërshtime të veçanta për secilën prej tyre. Ka nga ato për cilat janë shqyrtuar nga ana e gjykatës apelit, për të tjera ende pritet të shqyrtimi. Ditën e sotme ishte vetëm kjo llogari bankare e cila sipas vendimarrjes së apelit tashmë do të vijojë të qëndrojë në masën e sekuestros. Por deri në këtë moment të gjitha përgjigjet për apelimet që janë bërë kanë qenë kundërshtuese, po themi, për zotin Ahmetaj. Kanë qëndruar në fuqi sekuestrat. Po, Loneta, deri në këtë moment nuk ka pasur asnjë lirim të pasurive të zotit Ahmetaj, i cili përveç këtij hetimi, kujtoj që bëhet fjalë për një hetim që lindi si një fraksion i dosjes së inceneratorit të Elbasanit, dhe më pas ju bashkua këti jetimi, ju bashkua të një kalzim tjetër i bërnda i zotit Ahmetaj për dyshime, për pasuri të pa justifikuar për i ti, dhe në përfundim SPAK konkludoj me ngritjen e 3 akuzave ndaj personit në hetim Arben Ahmetaj, duke vlerësuar se Ahmetaj kishte konsumuar vepër penale të korrupsionit, të pastrimit parave dhe të fshehjes dhe mos deklarimit të pasurisë. Për të tre këto akuza, SPAK kërkoi në rrugë parlamentare autorizim për arrestimin e zotit Ahmetaj, më pas u mor edhe një vendim nga ana e gjykatës për caktimin pas miratimit dhe dritës jeshile nga ana e Kuvendit Republikës. U caktua kjo masë sigurie nga ana e gjykatës posaçme, por një masë që ende nuk është ekzekutuar pasi zoti Ahmetaj ishte larguar nga vendi para se gjykata të merrte prak të masë sigurimin ndaj tij. Nga ana tjetër, zoti Ahmetaj, siç e kemi njoftuar së fundmi, Loneta, po hetohet edhe për një çështje tjetër nga ana e prokurisë posaçme SPAK, sa i përket privatizimit të një ndërmarrjeje shtetërore në kryeqytet, për të cilën SPAK ka ngritur dyshime se zoti Ahmetaj ka kryer veprën penale të shpërdorimit të detyrës. Falenderoj Armand për gjitha detajet që përcolle.